Dy vite protesta dhe qëndres në mbrojtje të godinës së teatrit kombëtar. Dy vjetori protestës bëri së bashku disa nga artistët qëndrestar të betejës, ata të cilët qëndruan çdo natë në mbrojtje të një vlere historike. Mbrëmja kaloi mes mesazhesh dhe emocionesh në këtë ditëlindje të protestës. Regjizori Robert Budina u shprej sigurt se po luftojnë për një kaos që i shërben gjithë shoqërisë shqiptare. U përballën me kryeministin e sotshëm, 20 ditë më parë ministër kulturë, për të mbrojtur këtë teatr kombëtar. Para dy vjetësh, në tet shkurt, u ndez një zjarr i madh nga shumë artistë për të bërë ballë qeverisë që donte të shënte teatrin kombëtar. Nëse ne do kishim qenë më shumë artistë, pa diskutim që këtë teatr do kishte shpëtuar shumë kohë më parë, që para dy vjetësh po themi. Së bashku nuk do fitojmë vetëm teatri kombëtar, do fitojmë një mentalitet ndryshe në të bërit politik. Për aktorin e njohur Mehdi Malka, kjo është protesta më e bukur në historinë e kombit. Ky është i shenjtë. Ne kemi mbrojtur këtë teatr, po unë jam i bindur se dhe ky na ka mbrojtur ne. Me heshtin e tij, me burrërinë e tij, me sfidën kundër tërmeteve. Të pranishmit pan përmes pamjeve filmike që ndresën e bërë nga aktivistët dhe qytetarët në mbrojtje të teatrit kombëtar për gjatë dy viteve. Dy vjet rezistencë u shënjuan nga diskutimet publike, mbrojtje fizike të ndërtesës teatrore, por edhe pranim në listën e ngushtë të objekteve më të rrezikuara të Europës.